Ta dëshiroja sot të uroja gjithë qytetarët e Kosovës për këtë ditë shumë të rëndësishme të çlirimit dhe të lirisë që fitoi populli i Kosovës. Urime që ja kam përcjell sot edhe drejt për drejt në një takim miqësor që patëm paradite me presidentin e Republikës Kosovës zotin Hashim Thaçi. Dhe i kosishe edhe të shpreh falenderimin më të sinqert për alatët tanë për NATO-n dhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës për atë kontribut madhor që dhanë që vetëm Kosova të shlirë dhe të fitoj lirin, por edhe tjetë sot si që është provuar qartë për më shumë se dy dekada një faktor paqe dhe stabiliteti në rajonin tonë. Atëherë duhet të veçoja përse të akon procesit legislativ gjatë kësa jave, dekretimin me miratim dhe shpallje të ligjit për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin për sektorin energjisë elektrike të ndryshuar, si një akt mjaft pozitive dhe domosdoshëm, që reflekton të rekomendimet e dhëna nga sekretariati i komunitetit të energjisë. Ndërkohë, do të nënvizoja edhe një herë se kam kthyer për shqyrtim në kuvend ligjin për një shtesë në ligjin për tatimin e vlerën e shtuar në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar, që parashikon përjashtimin nga të vëshëja të jahteve dhe të mjetet tjera ujore që përdoren për qëllime, arktimi, kënaqësie edhe turizmi. Këtë këthime kam bërë me bidhjen e plot, mbështetur kushtetut për mbrojtjen e interesit publik, dhe vetëm kaq, po aq më tepër në këto momente, nuk u përgjigjet një iniciativë e tillë nevojave jetike, reale, që po kalon vendi, dhe as parashikimeve të Bankës Botërore dhe institucioneve të tjera për periudhën e pas pandemisë së shkaktuar nga COVID-19. Të shpresoj që kuvendi ta shqyrtoj këtë dekret me panshmëri dhe objektivitet. Njëkohësisht, kam kthyer për shqyrtim në kuvend edhe ligjin për përmirësimin e zonave të biznesit. Me këtë akt, do të detyroheshin, pra në rast se do të miratoj, bizneset e vogla të grupuara në zonat të caktuara të paguajnë detyrime shtesë në formë kuotash antarësie, pa një antarësi të pakërkuar e të pavotuar. Ky ligj bie ndesh me lirinë e veprimtarisë ekonomike, ushtrimit të së drejtës së pronës private me gjithë tagrat e saj, por mbi të gjitha me mënyrën e administrimit të fondeve publike në nivel vendor dhe të ushtrimit të kompetencave dhe përgjegjësive të detyrueshme të njësive të veçqeverisjes vendore. Uroj që edhe për këtë akt të reflektohet që qendrat tona të qytetërimit, të cilat pasqyrojnë edhe identitetin kulturor lokal, të mos trajtohen përmes forcës shtrënguese të ligjit, sikur të jenë thjesht qendra tregtare. Por të jepet frym biznesit lokal të ushtrojë veprimtarin lirshëm. Dhe së fundi, në çështjen më të rëndësishme të kësaj jave në vlerësimin tim, që është pikërisht takimi i Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian, i cili u zhvilluan datën 9 qershor. Dihet që këto javë janë me shumë rëndësi për procesin e integrimit dhe të çeljes negociatave. Komisioni Evropian do të prezantoj kuadrin negociator dhe një raport mbi zbatimin e kushteve nga ana e Shqipërisë. Në takimin e Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian që u zhvilluan datën 9 qershor, unë si president paraqita disa vlerësime dhe sugjerime për mënyrën se si do duhet të zhvillohet ky proces. Nënvizoj se së pari duhet një ndërveprim i strukturuar dhe bashkëpunim gjithë përfshirës në mënyrë që kushtet të mos mbeten të papërmbushura dhe që çelja e negociatave të mos mbetet në vend numëror. Ne sot do t'i përcjellim Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian komendet e plota me sugjerime konkrete
mbi planin e veprimit të hartuar nga Ministria për Europën dhe punët të jashtme. Ky dokument i detajuar do të bëhet publik edhe në faqen tonë zyrtare pas 2 orësh. Dua të theksoj edhe njëherë se zbatimi i 15 kushteve dhe i detyrimeve të marrëveshjes së stabilizimit asociimit janë mënyra e vetme për të bërë përparim të besueshëm, siç e përcakton edhe metodologjia e re e bashkimit evropian. Ndërkohë që kemi një mundësi shumë të mirë që të bëjmë një progres real, jo vetëm të brendshëm, po edhe në nivel të bashkimit evropian, pasi dihet që në një korrik presidencën e radhës bashkimit evropian e merr Gjermania. Dhe shpresoj shumë që të përgjigjemi me të njëjtin seriozitet sikurse ata kanë ndjekur prej vitesh dhe mënyrë të vazhdueshëm këtë proces, duke bërë dhe sforco të panjohura më parë, në mënyrë që gjithmonë dera e integrimit evropian të jetë e hapur për Shqipërinë. Faleminderit. Po. Ju lutem. Zoti President, përshëndetje, Ervin Koçi nga Euronews Albania. Cili është komenti i Presidentit të Republikës pas vendimit djeshëm të Këshillit të Lartë Gjyqësor për largimin e Zotit Dvorani si gjyqtar gjykatës së lartë? Edhe ato do të ndërmarr Presidenti një veprim për nxitur mbledhjen e radhës KD-s në kuadër të planit të veprimit të integrimit që e caktuar tetori për plotësimin e gjykatës kushtetuese me 6 anëtar? Mendoj se qëndrimi i Presidentit ka qenë edhe mbetet gjithmonë qëndrimi kushtetuese dhe i ligjit, të cilat kanë qenë shumë të qarta që në momentin e dekretimit të antarit të parë të gjykatës së lartë. Vendimi djeshëm në vlerësimin tim është i vonuar, po sidoqoftë është pozitiv dhe kjo mundësi për të ruajtur integritetin e institucioneve të reja të drejtësisë. Erneta Shevroa, ABC News, dy pyetje, zoti president. Pyetja e parë lidhet me gjykatën kushtetuese. A keni besim tani që me largimin e zotit Ardian Dvorani do procedohet më shpejt sa i përket plotësimit të vakancave? Dhe pyetja e dytë, a do jetë data e dekretuar prej jush për zgjedhjet e përgjithshme edhe data që do dekretohet për zgjedhjet lokale? Lidhur me çështjen e parë, për mua si presidenti i Republikës nuk kanë qenë asnjëherë dhe nuk do të jenë asnjëherë të rëndësishëm individët. Natyrisht, legitimiteti i tyre në raport me kushtetutën, me ligjin është shumë i rëndësishëm. Për mua, vendimtare ka qenë dhe mbetet gjithmonë respektimi kushtetutës dhe i ligjeve që janë bërë në respekt të kushtetutës. Për çështjen e dytë të zgjedhjeve të dekretit për zgjedhjet përgjithshme apo lokale, mendoj që pyetja është interesante, po përgjigja është e qartë. Presidenti do të veprojë gjithmonë në raport me kushtetutën dhe jo si ai do dëshironte të vepronte me logjikën normale të ngjarjeve apo të zhvillimeve. Kam thënë që për mua si president edhe zgjedhjet e përgjithshme dhe zgjedhjet vendore duhet ishin mbajtur dje. Por, natyrisht, unë do të jenë tepër i vëmendshëm në respektimin e kushtetutës dhe të përmbushjes së detyrimeve të mia vetëm kushtetuese dhe ligjore. Pastaj është çështje e institucioneve tjera dhe e palëve të interesuara. Përshëndetje zoti president, Marcela Karapanço, A2 CNN. Për sa i përket Për sa i përket në qëndrimit për KLSH-n, nëse majoranca do të arrozojë dhe kandidaturën tuaj të katërt, cili do të jetë qëndrimi juaj? Çfarë do të bëni më pas? Dhe së dyti, a ishte largimi i zotit Dvorani një dhuratë për ju si një ish socialist i vjetër në 29 vjetorin e Partisë Socialiste? Faleminderit.
kalon tek KLSH-ja. Unë nuk dëshiroj të paragjikoj se çfarë do të bëj kuvendi. Është drejtë kuvendit të përmbush përgjegjësitë e tij. Unë di vetëm një gjë që gjithmonë do të respektoj vetëm kushtetutën dhe çdo ligj që del në respekt të kushtetutës, jo ligje që shpiken mbi kushtetutën. Dhe kjo është çështje tepër e qartë. Ajo që duhet të theksoj këtu, me qënë se ju bët një pyetje të tilë, e lidhët edhe me përvjetorin e Partisë Socialiste, është që në vlerësimin tim për kryetarin e kontrollit lartë të shtetit, unë jam udhëhequr edhe udhëhiqem nga ajo fuqi dhe detyrim që jep kushtetuta presidentit të Republikës në kuadër të parimit themelor mbi të cilin ajo është ndërtuar dhe funksionon në çdo shtet demokratik, të kontrollit dhe të balancës, për të dhënë besimin në këtë detyrë për një përfaqësues i cili në radhë parë garanton pavarësinë dhe paanshmërinë. Dhe sigurisht në radhë parë kjo garantohet nga majoranca në pushtet. Po më duhet që të shuaj çdo spekulim apo çdo thashë them për të ardhmen lidhur me këtë çështje, që unë do t'i qëndroj në mënyrë të hekur të këti detyrimi që i jep kushtetuta presidentit të Republikës, dhe në këtë aspekt unë vlerësoj edhe shumë kandidat nga ana profesionale të cilët mund t'jenë antar të majorancës aktuale apo të administratës aktuale, që kanë shprehur dëshirën e tyre për këtë post, por duhet të dini dhe ju, duhet të dini edhe të gjithë deputetët aktuale dhe gjithë opinionin publik, që të gjithëve u a kam bërë të qartë se kush është parimi nga i cili unë jam udhëhequr dhe do të udhëhiqem në propozimin për kryetarin e kontrollit të lartë të shtetit. Kjo nuk ka të bëjë me faktin që ata mund të jenë socialist, por ka të bëjë me faktin që kryetari i kontrollit lartë shtetit duhet të jetë një person i cili të garantoj pavarësinë e këtij institucioni, dhe kjo garantohet në radhë parë nga majoranca aktuale. Apo mas zgjidhjet tashme, në rast se do ndryshojnë raportet dhe kjo çështje do të mbetet ende e pazgjidhur, përsërisht detyra e presidentit, i cili vazhdon të jetë i njëjti, që të garantojë propozimin e kryetarit të kontrollit të lartë shtetit të jetë i pavarur nga një majorancë e ndryshme nga e sotmja. Pra besoj se qëndrimi është shumë i qartë edhe është shumë parimor. Pyetja e dytë ishte për kjo pyetje që bët ju, kjo pyetje që bët ju është si të konfirmosh që ky institucion kontrollohet nga një parti e caktuar dhe ajo bën apo shkëmbën dhuratë. Unë besoj se kam qenë i qartë. Kjo çështje jo vetëm që është zgjidhur përpara 6 vitesh dhe është shpallur nga ish kryetari gjykatës së lartë asaj kohe, por kjo çështje është shuar në çdo aspekt, edhe të karakterit të më të thjesht moral apo administrativ, me dekretin e parë të firmosur nga presidenti i Republikës, pranëtarin e parë të gjykatës së lartë. Kështu që çdo gjë tjetër ka qenë edhe mbetet një spekulim, dhe ju theksoj edhe një herë që përsa i takon çështjes së reformës në drejtësi, kam qenë, unë jam i vendosur vetëm të respektoj kushtetutën dhe të punoj për pavarësin e institucioneve të reja të drejtësisë nga politika dhe nga çdo faktor tjetër që cënon legitimitetin e tyre. Zotë Presidente, Elia Zotka nga televizion e Klanë, vim të pyetjes për KLSH-n dhe për Zotin Tvorani.
Ju thoni që do të qëndroni i hekurt dhe do të respektoni kushtetutën dhe çdo ligj që është i lishëm. Por Partia Socialiste po avancon me propozimin e saj për të zgjedhur një zëvendës kryetar kontrollit lart shtetit. Ajo që ju keni në dorë është vetëm ta rrezoni një herë të ligj. Çfarë do bëni nuk për ta ndaluar këtë? Nuk është ky shqetësimi. Shqetësimi im është që koha po vrapon. Dhe kemi 15 kushte për të plotësuar. Ky është besoj shqetësimi i çdo edhe duhet të jetë shqetësimi i çdo qytetari të Shqipërisë, edhe i çdo përfaqësuesi të interesit të publik që votohet apo që zgjidhet nga populli apo nga institucionet. Kështu që duhet të nxitojmë për të plotësuar 15 kushtet. Dhe lidhur me këtë çështje, pas 2 orësh ne do të bëjmë publik qëndrimin tonë zyrtar me planin e propozuar nga qeveria dhe posaçërisht nga ministria për Europën. Akuzave tuaja për ndërkombëtarët të cilët kanë punuar për Edi Ramën nuk i kanë shpëtuar dhe emisionet e Euraliusit dhe Opdatit. Keni një koment për qëndrimin që ata mbajtën për lidhur me kërkesën e KLG-s për mandatin e Dvoranit? Nuk kam asnjë koment, sepse unë mendoj që çdo qytetar i Shqipërisë, jo më presidenti, jo më antar të KLG-s, jo më antar të KLP-s edhe gjithë institucionet tjera, çdo qytetar i Shqipërisë duhet ta di kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe kushtetuta mendoj që është shumë e qartë. Muhammed Veliu Topçena dhe mfal, dhe kushtetutën e kemi bërë me Bashkimin Evropian, me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me Venecian. Përfshirë këtu dhe Euraliusin dhe Opdatin. Dhe duhet ta respektojmë kushtetutën tonë, siç e respektojnë amerikanët edhe gjermanët kushtetutën e tyre. Ky është respekti më i madh që kemi dhe ne për partnerët tanë ndërkombëtar. Edhe ata do të na respektojnë ne shumë më tepër se sa deri tani, edhe do të na cilin negociatat me shpejtësi kur të shohin që ne të gjithë respektojmë kushtetutën tonë. Muhammed Veliu Top Channel. I nderuar zoti president, në dy javët e shkuara emisioni Top Story në Top Channel ka publikuar një investigim nga ku pa qartë se si kanë dështuar institucionet shtetërore në bërjen e punës tyre, si pasoi Shqipëria është kthyer në një vend tranzit për sa i përket shtetas. A besoni se ka vend për një mbledhje të Këshillit të Sigurisë Kombëtare për ta diskutuar këtë çështje pasi nga investigim u pa qartë se Shqipëria është kthyer si një han pa porta? Faleminderit zoti president. Faleminderit zoti Veliu, përgëzoj edhe punën kërkuese dhe investiguese të tuajnë dhe të kolegëve tuaj në këtë drejtim. Mund t'ju them që për momentin po bëjmë dhe ne një investigim mbi investigimin tuaj, por edhe mbi disa shqetësime të tjera përveç investigimit të grupit në fjalë. Ka disa shqetësime edhe nga qytetarë në zona ndryshme të vendit, por do të na duhet të përfundojmë dhe këtë investigimin ton mbi investigimin tuaj në kuptimin e mirë të fjalës, po bashkëpunojmë me institucione, me partnerë për të arritur disa konkluzione më të sakta lidhur me fenomenin në nivel vendi. Faleminderit. Për sa i takon në një hapi tjetër, do t'ju njoftojmë. Ju thatë pak më herët që do të respektoni kushtetutën dhe nuk do bëni atë se çfarë do dëshironit ju të bëni, por duke u bazuar te kushtetuta janë. Jo, më fal, ju a dini çfarë kam thënë unë që dëshiroj të bëj? Po që ishin të bënë një zgjedhje dje. Të treja, që përpara një viti e ca apo jo, që të mos na shtoheshin kushtet. Zgjedhje për parlament, zgjedhje pushtetëndor dhe zgjedhje president nga populli me këto kompetenca. Po, për katër bashki kanë ngelur pa kryetar bashkie të zgjedhë nga zgjedhja e 3 qershorit. Do dekretoni një datë zgjedhjesh për këto katër bashki? Faleminderit. Më duket se kam qenë edhe jam tepër i qartë edhe në këtë çështje, unë veproj në raport me kushtetutën. Nuk kemi një vendim të gjykatës kushtetuese mbi legitimitetin apo kushtetutshmërinë e zgjedhjeve
të fundit të vendore. Megjithatë, në rast se gjitha palët do të arrinin në një marrëveshje politike, gjithë përfshirëse, dhe kjo do të mbështetet edhe nga komuniteti ndërkombëtar, dhe do të ishte pa kritikueshme. Në arsye të këtij qëndrimi, mjaft të qartë dhe mjaft. Jonada Zelka, Fax News. A mund të bllokohet reforma zgjedhore nga opozita parlamentare duke qenë se kanë deklaruar një pseudo-reform dhe deri më tani kanë thënë që nuk do ta votojnë? Kjo nuk është një çështje e ime si president. Unë mesazhet i kam dhënë në kohë, e kam përshëndetur të marrëveshje, jo më shumë për përmbajtjen e saj, megjithëse ka element mjaft të rëndësishëm që forcojnë ndjeshëm integritetin e zgjedhjeve, sikurse është futja e elementit biometrik, në mënyrë që të garantohemi që çdo qytetar shqiptar voton vetëm një herë dhe vota është e barabartë. Por ajo që duhet të them është se kjo marrëveshje e sforcuar që duhet ishte arritur prekosh, që mund të kishte bërë një progres shumë thelbësor në shumë aspekte, që të jepte një dimension tjetër të gjithë sistemit të politikë në vend. Mos harrojmë që në vitin 2008 unë dhe disa kolegë tjerë ish deputet kemi bërë dhe një grevurie një javë parlament pikërisht që të mos mbytheshin listat dhe të mos bëheshin ndryshime kushtetuese të cilat cënuan parimin e balancës dhe të kontrollit në vend. Po të gjitha këto nuk janë më kaq të rëndësishme përpara rivendosjes sa më të shpejt të legitimitetit, qoftë edhe sa më bazik, të gjithë institucioneve në vendin tonë. Nga kuvendi, i cili ju kujtoj që pavarësisht nga zëvendësimet të cilat kanë qenë të pa precedenta dhe kundështime për shtetutën me kodin, edhe largimi ka qenë pa precedent në mënyrë kolektive, tek fakti që sot e kësaj dite i mungojnë 18 deputet në kundështim me kërkesën e qartë që ka kushtetuta që populli shqiptar përfaqësohet nga 140 deputet dhe shumë elemente të tjera. Pra, mendoj që kjo është arsye kryesore që detyrohet edhe sekretari amerikan i shtetit që ka kaq shumë probleme të tjera në gjithë botën, që të theksojë rëndësinë e kësaj marrëveshje ndërpartiake dhe rëndësinë e kodifikimit të saj për të forcuar demokracinë. Pra, kemi disa probleme kaq imediate, në mënyrë që të mos kemi më këshilla politikë, si këshilla popullore, apo jo përpara çlirimit, apo jo, sepse ishin forma ku kishte probleme të legitimitetit edhe të kemi vetëm një parlament, ku politika bëhet parlament, ku dialogu bëhet në parlament, ku konsensi bëhet në parlament. Dhe të mos harrojmë që kjo marrëveshje, që është një merit e veçantë edhe e angazhimit dhe përpjekjeve në nivelet më të larta larta ndërkombëtare për atë që do të i marrëveshje e bërë si gentlemana, sepse për që njërën më demokratike. Kështu që unë mezi po pres që ajo të me njëherë. Johana Skënderi dhe mazhorancës, miratimi të ndryshimit ka haruar të mblidhet. A keni një koment për këtë?
hetuar, sepse më të qartë, në mënyrën më njëtë në mënyrë, deri në 22. Teksoj rëndësin e vetëm të mendimeve të presidentit, për edhe të institucioneve tjera të pavarura, që morën pjesë në mbledhjen e 9 qershorit që ndoqët edhe ju të Këshillit Kombëtar të Integrimit të Evropian, dhe sidomos edhe të mendimeve shumë të dobishme që u dhanë aty nga përfaqësuesit e shoqërisë civile për të përmbushur sa më parë detyrimet tona që të çelim sa më shpejt negociatat për antarësinë bashkimin evropian. Dhe ky duhet të jetë fokusi ynë kryesor dhe nuk duhet të shmangemi asnjë ditë nga çdo tymuese që hidhet, nga kushdo që e hedh, pasi duhet të ecim në këtë bulevard që është përcaktuar qartë, që ndihmon Shqipërinë të shkojë para dhe të mos vazhdojmë rrugicave të cilat nuk kërkojnë diell, por mund të ndjen errësirë. Por nuk besoj se do ndodhi, besoj se ka reflektim. Faleminderit edhe juve dhe ju uroj edhe një fundjavë të mbarë. Dhe meqense më pyetote për ditëlindjen e Partisë Socialiste, uroj të gjithë socialistëve për këtë ditë të rëndësishme për ta, edhe t'i vlerësoj për ato gjëra mjaft pozitive që kanë bërë në historinë e demokracisë të zhvillimit të saj, edhe shpresoj të jetë edhe ditë reflektimi edhe për ata që drejtojnë sot edhe për të gjithë të tjerë. Faleminderit, miropafshim. Po, pa dyshim që kam nisur një urim edhe një shishe verë dhe shpresoj që dhe i ta kaloj gëzuar edhe dy palët të reflektojnë dhe të na japin marrëveshje të tjera që i shërbejnë plotësimit të 15 kushteve. Faleminderit.